Benita vendos të flasë hapur për situatën me Albën dhe ndjenjat e saj ndaj saj. Ajo thot me një ton të fortë dhe të vendosur se Alba është një vajzë e fëllisht dhe sjellja e saj nuk i pëlqen as pak. Benita shpjegon se nuk ka asnjë respekt për mënyrën si vepron Alba dhe se ajo nuk e merr seriozisht atë që thot apo bën Alba. Ajo thekson se asaj nuk i vlen asgjë nga këto lojra dhe se nuk i intereson fare se çfarë mendon Alba, duke u treguar e vendosur dhe pa kompromis. Benita vazhdon duke treguar se nuk do të lejojë që asnjë person të ndikojë mbi ndjenjat e saj dhe se nuk i plas për provokimet apo lojrat e Albës. Ajo thekson se ndihet e lënduar dhe e acaruar nga sjelljet e Albës dhe se nuk do të jap kurrë mundësi që të përfshihet më shumë në marrëdhënie me të. Përveç kësaj, Benita shpreh se çdo përpjekje e Albës për të treguar autoritet apo për të nxjerrë përfitime nga situata nuk e shqetëson fare, sepse ajo ka vendosur që të ruaj distancën dhe të mos lejojë që ndonjë person të ketë ndikim mbi jetën dhe emocionet e saj. Benita përfundon duke thënë se është e vendosur të qëndrojë fortë dhe e pavarur, dhe se nuk ka nevojë të merret me lojrat dhe provokimet e Albës. Ajo shpreh qartë se nuk do të lejojë që askush ta zhgënjej ose ta lëndojë, dhe se prioriteti i saj është të mbrojë veten dhe ndjenjat e saj nga çdo ndikim negativ që mund të vijë nga Alba apo nga dikush tjetër brenda shtëpisë. Në këtë mënyrë, Benita tregon qartë karakterin e saj të fortë dhe vendosmërinë për të mos lejuar që dikush ta ndikojë negativisht, duke e bërë situatën më dramatike dhe duke nxjerrë në pa tensionin që ekziston mes saj dhe Albës.